Jeta vazhdon. Unë jam para jush për të përshëndetur ngrohtësisht prokurorjen qytetare, drejtuesin e lartë policisë shtetit Shemsi Premçi. Dorëheqja dhe qëndrimi i djeshëm publik i Shemsi Premçit në lidhje me sundimin mafioz në fushën e burimeve minerare të vendit janë një këmban e fuqishme alarmi për ekzistencën e shpellave të krimit në Bulqiz. Është një alarm që duhet ta dëgjojë Prokurorja e Përgjithshme, e cila prej kohësh heton mbi një ministër që në thyrje të kushtetutës dhe të ligjeve të vendit ka anashkaluar parlamentin dhe i ka shtruar rrugën glabruzve të pasurisë kombëtare me pasoja tragedi pas tragedish në familjet e zakonshme të minatorëve të Bulqizës. Është një alarm që duhet ta dëgjojnë të gjithë policët dhe drejtuesit e ndershëm të policisë shtetit, të cilët ndeshen përdit, njësoj siç është ndeshur deri dje edhe drejtuesi i lartë Shemsi Premçi me mujin e shurdhët që mbron kusarët e mëdhenj të këtij vendi nga ndëshkimi i ligjit, po edhe me kërcënimet për bukën e gojës përballë përpjekjeve të tyre për t'i shërbyer me ndeshmëri e dinjitet shtetit dhe ligjit. Është një alarm që duhet ta dëgjojnë të gjithë punësuarit e këtij shteti, të cilëve u ka shkuar në palc thika e padrejtësisë, së kthyer në sistem dhe u bëhet përdit e më e pamundur jetesa me punë ndershme e me liritë e drejtat kushtetuese që u mohohen për një copë bukë. Është një alarm që duhet ta dëgjojë gjithë shoqëria shqiptare, që po të rritet zvar në rrugën e rënimit mëtejshëm nga pushteti i padrejtësisë dhe korrupsionit pandalshëm. Por, le ta themi, është një alarm edhe për miqt dhe partnerët ndërkombëtarë të Shqipërisë për të kuptuar dhe më mirë se hendeku mes asaj çka shkruhet në përligje, përmes atyre që quhen reforma dhe çfarë ndodh në realitetin e përditshëm të shqiptarëve, po shkon duke u zgjeruar frikshëm dita ditës në kurriz dhe në dëm të shqiptarëve. Partia Socialiste do të vazhdojë në parlament betejën për zbardhjen e mëtejshme të krimit shtetëror që ka kapur përfyti Bulqizën, minatorët e kthyer në sklever të regjimit korrupsionit, si edhe lidhjet mes shpellave të mafias së denoncuar, hapur me kurajo dhe me vullnet nga drejtuesi i lartë i policisë Shemsi Premçi dhe shkallëve më të larta të piramidës qeveritare. Unë ju bëj thirrje të gjithë atyre që kanë vesh për të dëgjuar, që të përfshihen në përpjekjen opozitare për të çliruar politikën nga kthetra dhe skeqes dhe për të çliruar nga e keqja pa pritur secili në qoshen e vet që ndryshimi shumë pritur ndodh vet. Shembulli i djeshëm i Shemsi Premçit është një shembull shumë domethënës dhe i mirëpritur në këtë drejtim. Faleminderit.